Kur për herë të parë keni ngrënë mollët e tove? E keni parasysh për mollët? Molla për gjithësi, dhe më thënë, është me shumë vitamin C dhe e përdori për çdo ditë, por nuk bëj dallime, është e tetove, sa e presë, sa e... Dhe thënë, molla është e shishme dhe me prët vitamin. Kur konsumoni dartë të konsumuar, a ju duke ciftoj? Ja. A je i tratar? Ja. Cili është mëkati më i madh që e ke bë? Mëkati më i madh me vedije nuk kam bërë, a nëse e kam bërë pa vedije, kërkoj falje. Si e dim që knejtësia është e mirë e dhimbje e keqë? Knejtësia të bënd të qeshësh, dhimbje të bënd të qashë. Qëfar orë është kënë me flejtë? Para 12. Qëfar bëje para se të vija unë? Mendoja se si do e kaloj këtë rubrikën shkurt e shqip. A mund të thuash 10 herë, kupa me kapak, kupa pa kapak? Këtë kemi përdorë si fëmi, kupa me kapak, kupa pa kapak, herë 10. A je ke këndu gruas këngën ndo një herë me Mejdë Nuna në gjuhën të shkurtor? Jo, nuk i kam kënduar. Ashtu këngë sepse raportet mes gruas time dhe nënës time janë të mira dhe nuk ka pasme. Pullave, a u ka hije të kukurisin vetëm në kotet? Jo. Përse jo? Përse mundet edhe jashtë kotetit. Deri kur me këtë frizur? Sa ta kaloj dimrin në verë tjetër frizur. Pjeshk apo drenza? Të dyjat janë të mira. Gjusi, lëngu gjus, dhe qëfar bëhet? Portokalli kuptohet. Kur preferoni të pini? Në mëngjes me kafe. A është buri për 7 gra, gruaja për një mëha? Një grua është për një bur, edhe një bur është për një grua, monogami. Pse thonë mos e vetë se të tregon vetë? Mos e vetë se të tregon vetë. E thonë që dikush, mos të them pasher, mirë po, përgjigjen e ka me njerë. A duhet budalajt me jalëshu rrugën? Jo çdoherë se t'hip përmbi kokë. Qëfar veturë e vozit? Shkoda, Octavia. Gjoba me e lahë nga anë e policisë? Nuk më kanë gjobitur shumë, kam qenë inspektor 11 vite dhe s'kam pas shumë gjoba. Dita apo nata? Dita, definitivisht. Shoh një orë në dorë, sa para i ke blej? E kam dhurat dhe nuk e di. E kam dhurat nga një... kolegë në punë, ta shiri që prano. Më jep një këshilë? Një këshilë. Bëje një të mirë dhe hudhe në detë. Kush i ka fajet si pas te vjera apo nusja? Bashkë miren veshtë, nuk ka... Edhe pse rivaliteti gjithëherë ka qenë me jesë gruas dhe vjerës, mirë po gjindet bashkë kuptimë.